Banesat e komunitetit egjiptian në hyrjen e Shkodrës të amortizuara prej vitesh duhet të rikonstruktohen pasi përvetëse e vështirëson jetën e banorve, rrezikojnë edhe të shemben si shkak i gjendjes në të cilën janë. Ky është apeli që i ka bërë për institucionet Dushena Sufi, përfaqësuese e këtij komuniteti, e cila kërkon mbështetje nga bashkia Shkodër, pasi banorët janë shumë të varfër për të përballuar punimet. Dimni është shumë e vështirë, kur tëm shumë, është shumë katastrofë. Me ardhë gjatë dimnit, gjithë se cilit ja qetë shpia, pse do të riparohen, mundësit i kajnë, si janë investu gjitha i lek, po të pak të investojnë, të menojnë për edhe për ne, janë katastrofë. Të vendorë bashkia të rrugullojnë i këto shpijat, të riparohen, janë ma shumë janë me plasmase, se sa janë me tjengda. Nuk i kanë kushtet, shumë ta nuk kanë kushtet për mi rrugullu shpijat. Bashkijat marri masat, rrugullojnë, i ka mundësit. Jo vetëm qytet të rrugullu, po të vinë edhe këtu të rrugullojnë ka ne. Jetojnë në kavet që janë paralizum, janë pleq, janë me fmi dvegjel, i bjen shiu, ku me e marë, ku me e quat fmi në gjysë natës, ku ka me e quat. Vetë se që bjen shiu mërë në shpi, i marri një qesin një i qoshe, edhe rinderi sa të pushen shiu. Ajo kërkon që të zbatohet projekti i 7 viteve më parë, ku filloi rekonstruksioni i 33 banesave dhe më pas të ndërpre. Ishin mu rrugullu 33 shpia, në atë kohë ka kenzoja, na rrugulloj vetëm 9 shpia. Ku i ku fundacioni? Ska. Pra na i lut na këtit që ka ardhiri, na i investojnë të rrugullojnë shpijet. Dërsa u interesuan pranë bashkisë Shkodër, në bëhet me dije se ende nuk ka një projekt për rikonstruksionin e këtyre banesave.